Emri im është David, unë studioj në klasën e 6. Pyetja ime është, pse fëmijët jo musliman nuk lejohen të hyjnë në shkollën tuaj? Ata mund të mësojnë arabisht dhe të bëhen musliman. Vëllai i ri David, 9 vjeç, ka bërë këtë pyetje, pse fëmijët jo musliman nuk lejohen të hyjnë në shkollën tuaj që të mund të mësojnë arabisht dhe të pranojnë islamin? Vëllai më ka bërë një pyetje shumë të vështirë, një nga pyetjet më të vështira. Vëlla, shkolla jon, shkolla ndërkombëtare islame, është një shkollë që flet kryesisht për arsimin formal dhe arsimin islam. Ne nuk duam ta bëjmë shkollën tonë një qendër konvertimi, sepse fëmijët hyjnë në moshë shumë të re. Ne nuk duam që njerëzit të thonë se ne regjistrojmë fëmijë 6 ose 9 vjeç dhe i detyrojmë ata të pranojnë islamin. Ajo që do të dëshironim të thonim është se nëse prindërit tuaj janë të bindur për besimin e kësaj feje dhe ata duan t'ju regjistrojnë në shkollë, ne nuk kemi asnjë problem. Por, nëse vetë fëmia vjen, që Allahu t'ju bekoj, unë mund të lutem, por nuk mund të them që një fëmijë nuk mund të pranojë islamin, është gabim. Ai mund, por ajo që do të dëshiroja të thosha është se nëse prindërit tuaj vinë dhe ndjekin rregullat dhe rregulloret e shkollës, atëherë ne nuk kemi asnjë problem për t'ju pranuar. Prandaj, kërkoni nga prindërit tuaj të vinë në shkollën tonë. Ka shumë rregulla dhe rregullore. Pavarësisht se sa nuk kam problem për të ndjekur rregullat dhe rregulloret, për të ndjekur ligjëratat tona, për të lexuar Kur'anin, për të mësuar arabisht, për të pranuar islamin, nuk ka asnjë problem. Sigurohuni për këtë, sepse unë gjithashtu duhet të ndjek ligjin e vendit. Kërkoni nga prindërit tuaj të vinë të interaktojnë me menaxhmentin e shkollës dhe nëse ata bien dakord për të ndjekur rregullat dhe rregulloret, inshallah, jam i sigurt që nuk do të ketë asnjë problem, veçanërisht për ju vëllezër, sepse keni bërë pyetjen. Hyrja në shkollë është e vështirë, hyrja në shkollën ndërkombëtare islame është një nga gjërat më të vështira. Por inshallah, sepse ata kanë bërë pyetjen, kërkoni nga prindërit tuaj të takojnë vëllain Zakir dhe inshallah, nëse ata bien dakord të ndjekin rregullat dhe rregulloret, pranimi do të jetë shumë i lehtë për ju inshallah. Inshallah, shpresoj të kem përgjigjur pyetjes.